Krono, i bjen për 120 sekonda t'i japëm një 700 fjali, e ti duhesh mu përgjigj sa ma shpejt, sa ma direkt, Okej. nga çdo fjali. Okej. Okej. Tashti, psikologji. Fjala psikologji. Determinohu me një tjetër fjali. Psikologji. Udhërrëfim. Okej? Psikologji. Ndim e madhe. Ndim. Okej. Fjala psiko vjen nga Greqia. Jo, Në determin- psiko, do më thënë, po, ta tregoj, Okej. do më thënë, po, që do me Sipas Freudit, psikologjia gjithmonë në termat e tij është, do më thënë, ai gjithmonë i ka zbërthy, i ka bo me epshin. Kupton? Por Okej. Okej. Psikologji. Unë më me thonë autodefense. Çka e bjen? Me mbrojt vetën. A ka për ty psikologjia me strategji? Autodefense, udhërrëfyesi. E njëjta gjë që në dy varianta. Okej. Mirë ke folë. Po të më Se- në qysh e cilë bën? state? Tashti, Në cilë state deri të cilën? meditacion. Meditimi. Po. Po, meditimi profeti alayhis salam ka meditu shumë. Gjitha profetët. Po ti qysh e jep definicionin? O, meditacion kam thënë, po. Meditimi është një gjë që cilën mundesh të reflektosh edhe veten, edhe të ardhmen, edhe ta qetësosh krejt trurin dhe shpirtin tënd. Mas afrit Zotit. Okej. A thash edhe unë? E thash edhe unë? Okej. Qa? Çlirim. Ushqis i shpirtit. Ushqimi i shpirtit, bravo. Ushqimi i shpirtit, bravo. Edhe kja, të trijat janë... Ama e thash okej. edhe unë ashtu, diçka. Unë ku jam i bindur A se pe ku jam. kupton pak lujën? Po. Okej. Neutral. Sigurisht, i cili do të jesh neutral në gjitha fushat, jetës, e pos, sigur, që ajo, do më thonë, Mo, një fjali tjetër. Nëse se ki tashti menoje, pe aprofës. Okej. Okej? Analist në kuadër të bindjeve të tepruara, në kontekstin pozitiv. Okej. Neutral. Neutral. Është shoh si neutral është si diplomat. Diplomaci. Okej. Kush do të jesh para, do më thonë, neutral në vend, do më thonë, unë si personalitet, as majtës, as djatës, do më thonë mes. Unë më thonë balancim i rajshëm. Balancim. I Ane rajshëm. diplomati. Afër diplomacisë. Pas të Zvicra është neutrale. Për çka? Se neutraliteti do më thonë 51% gjë. 1% shpirt. Tamam, mama. Edhe të bjen ty, do më thonë të jep karakterin po edhe neutralitetin. Ashtu. Okej. Tash ti, Si është ajo? Tash ti vazhdo. Okej. Biologji. Biologji. Unë i qef këtë qështu lafët me këshyr pak thellësinë që e kemi. Se cila e ka të vetën. Biologji. Krim. Qysh? Okej. Krim. Qysh? Qysh? Jo, krijim. A di çfarë, ku e kom gjujt gurin? Ku e ke gjujt gurin? Oho. Ka da. Shumë okej. Lab? Jo njëjtë. Biologji është vërtetim. A është që vërtetim? Kur diçka vërtetohet. Okej. Biologjia, po? Po. Nuk kam koment. Natyrë. Natyrë dhe. Pse po thosh? Bajt pa më një shembull? Po, çdo sen në biologji Që bëhet më është natyrë. natyrë. Është ekosistem. Qa Ekosistemi, po. Se çdo sen rrjedh prej bio, do të thonë prej natyrës. Natyrë. Pri vetë çdo gjas. Po sa një vërtet, pra. Prandaj tash krim. E, Qa që jo? tash kur të lidhen të tri, gjithë e kanë menimin, Të edhe thonë bazën pikën, do të po, me e gjithë e kanë Bo, bo, përbashkët. Okej, kalo, Vitër. Ku je marrë? O, dera, se në bubrek po më fry. Po normal se i ki bubrek ti ki tolla. Hajde. Edhe nuk qona mo, kush do që... Që shkoj po tham, ti Hajde pash zotin. ku shkosh tash ti pi bigut. Bërc mërc, bërc mërc. Okej. Tash ti? Okej. Ego. Ego. Oh, s'e di mirë. Thuja. Armiku ma i madh i njerit. Okej. Kam Pa pranueshëm. Okej. Armiku më i madh i vetvetes edhe atyre që ka I vetvetes, po, po nëse një njerëzimit tash. Unë e tham kontakti me vetveten. Pse kontakti me vetveten? Se ka njerë mund me pas good relation edhe bad relation. Bad relation. Unë jam i bindëm se Pa definim i pa pranueshëm. Pa hajde kallzoma ti një Okej, tash të qe. Se me egon varet që lufton ti. Edhe që ato të them Ti kontakt. ki ego, Which way you ego, choose? ego ki pozitiv për shembull, A, qysh e, negativ. A, e don veten kështu, ego, a ashtu? ego pozitiv është për shembull. Arditi o muzikant i mirë, po unë e kam qef mu kon ma i mirë, ajo ego i shnosh. A, e, egocentrizmi, A ego qofë se, det, anën tha më negative. Arditi o muzikant i mirë, do ta bëj çmosin për m'ja prish karrierën, ajo ego i poshtër. Që ato në thash Po, unë e shoh si kontakt me armik. vetveten. Unë e që shoh kur si- unë E pys egon tem, është e mira e keqe. E pse amerikanët të thojnë po ti toni këtë fjalë, myte egon, se me e po të myt ego ty. Domethënë, kill the ego before the ego kills you. Po, hajde, çfarë kuptimi e, ka ajo? E kuptim ka, për shembull, që kur një person nuk ka kontakt me egon e vet, egoja e mund. Kur ki kontakt me vetveten, Aty bukur e tha. Që i Bravo. që i thojnë self-control. Bravo, e bukur e tha. Self-control Po po sa njeri, njeri, sa njeri Shumë pak. bot Losing self-control. e kanë po. egon kontroll. e nuk, nuk kanë relation me kontroll. Relationship. Ata i thojnë, amerikanët i si thojnë çiftit, si vetë-kontroll. çiftit, jo. Po. Ajo komplet egon se ka kontroll. Qashtu. Vazhdo. Ajo ego. është disbalans. Ha, Okej. jo ve. A po të pëlqen që ke lujë? Qa është? Hammer? Mos baj gore. Aponin, qa kena kena bashkë, vllaqko? Aponin, çka të përqen mere, çka të përqen mere? Jo, mos tani. Po po shatë zotën, po. Ai, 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 kum dit. A, bre gru. Qysh mos më dal lot tash. Do po thona, po do shme me nejtë edhe pak që për kërë kutesha. Ka, gruja. E kum dit që kjo ka më gëzu, s'është normale kjo, oj gru. A, do të Se, gru. more. E, shumë tema interesanta ki hi, a? Okej, se Normal, alo si unë next. mbaru, këto veç? Next. U knaq Arditi me që si tema. Po unë që të sani, du le mos i qeni njerëz, si gratë e këqija jeni bo. E të më mësëm të la, A, këmishe, s'kam miq. kjo si dhurat me tortë për në Krishtlindje. Tash kam. A, dhe pishkira më kanë qu, o, bë, bë, ta Që qu, se pishkira se. A, kravata. Qyre? Aj, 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 aj. Wow. Aj, di Ramës. Hej. Launa, lëshos, tu ke stilo. Të ne ka... Po kthehet Gruaja tani eme, koha- mos mi, mos mi koha qo se kam vintage, sa dush. babam ka- ka Edhe besoj që Ibrahimi i ka marrë, i ka marrë teshat që e kanë Që dashur. kjo sjetë të më interesu kush më pasat shumë. Se një thes tesh e kum kthy. Wow. O, dhe brek, qyre, sa dush. Okej. E bukur, next. O, Mirë fol. Unë veç tham I like, I like, që kaka. pesha në tri pyetje, pesha që dikush i jep poezi fjalisë, i jep shpirt fjalisë, i jep. Wow, sa bukur e ka tregu. Okej. Ku e ditë se shpirti japonën? Se intuita jote ti nuk në ato momente po, kur këtu të që folët që kjo pjesë, ti nuk i ti Pse më përdor kanë më shënu libra. noti, labi jam unë, ej. Ha? Ti nuk i ti Më përdor shënu noti, libra. më pali. Jo. Ta kallzoj pse. Wow, wow. Që kjo është exercise shumë i mirë për S'di kush më ka qu shto bë. Më në fund. Ti se mini këlla edhe. Po, më ka qitë qërë. Fol? Shumë i këmë dashtë të patika. Është shumë interesant. Dhe kjo do jetë, po interesant na kish gu pak kështu. Po i din. Aponin. I kam mësu ki për me. Intereson më atë. Aponin tash kena. Që s'ki pas. Okej. Okej, së jamais. Tash, nëse i kur ti keni shtu veç kallzoni kam alo do pyetje. Le të Një mbarojmë. pyetje po fjali kundër fjali. Vazhdojmë, vazhdojmë, vazhdojmë. Por mos me ra flok. Ja? Sa se Suisa. Me hudër, ha? Ama kareti pas kanë kontrolluar. O, Roberto Cavalli. Benita, O, lutem kontrolloje oj, mikrofonin. oj gruaja, mos me çok këto se kena sa dush. Kontrolloje mikrofonin. Ku me çfarë floku në flok çel? Ato, i fështo, fëdem kofë, fështo në epi strategi, seri interesant. Ha? Fështo epi seri interesant. Po, çarapa. Ej, kuzan. Ona dë, Okej. çfarë? Tash te kam një tjetër. Fol pos. Lab. Hajde. Prit se jam tu knaç pak. Okej, po pres. Po pres. Kur ta kryni? Çarapa pas kemi bën. Ej. Kjo është shumë i mirë. Fol? Energjia. Faleminderit shumë familja ime dhe gjithë miqtë kudo që jeni. Energjia. Okej, hajde pilapit, energjia. Ë Abe prej Arditit, hajde. Kuptimi i jetës. Ty të kanë qua? Kuptimi i jetës. Okej. Ludo? Bro, e pishtim ne, man, das ist im Leotard James, das ist der Jimmy John, er heißt es so. Të bil, ai shoki miliarder se e kam emrin e ka Leotard James. Ludo Lee. Kujdes mikrofonin. Shma ka që të kofër ne, man. A nuk shkon tu në që dhe? Po, po. Shka s'do dhjasha, burr. Po nështë aj, koferin e vetë ta ka qu, burr. Qeks ne, bro. Me na i tesht vetën. Po qëto janë teshtat e tua, qëtu? Po, Naj, bro. Nyt? Nyt. Shvër? I shvër bigot ne. E që, a është në Amerika, ja? A ne, sa të folë, mësë. Po është në Amerikë? Po, Leotard James. Falemderoj, thuj faleminderit. Lej palavrat. Thuj folëm. Dene, Prova zotit në resu. Halleluja. Në të knatën. Se janë në presën. Po fal, energji. Okej, provë që thova një herë? Energji. Kuptimi i jetës. E, Hajde, hajde që rjatë e borzë. Okej, energji. Energji është, veç lem një dy sekonda. Fakt, ta e pendre, jo kuptimi, bilanci i jetës. Okej. Energjia është Besoj që kena me dhonë mendimin e njëjtë, po për pres. Energjia është në gjithçka, Okej. në çdo aspekt. All is energy, okej. Everything Pa, is pa energy. energji njeri, mos me pas energji njeri s'un jeton, sepse është një pje, vetëm prej kur zgjohesh nga gjumi, t'jep fuqien edhe t'jep energji. Okej, tash mundesh me thonë fuqi është. Fuqi. Okej. Unë e tham vazhdimësi. Se Po, aja çfarë kur nuk humbet. Që ato Po thirret energji. vazhdimësia, Kontinuitet. kontinuiteti bën pjesë në Se aty kur balance vdes, of life. po. Edhe kur vdes, energjia Bilanc. jote Ka bledi shkak vazhdon. hala vazhdon. Edhe Ka Big bledi Bang gjëra alo të reja, vazhdon si e, energji E tua. çka gruaja. çka është ajo? O, Është po na çon hanging in boll a këtu, bag, mos tani vetëm këmishë që ke pru boll. Hanging in a bag, le, Trener ka s'ki vit hiç. balans. Balans. Trener ka. Okej. Tash ti, Apo një. fjala makiavelik. Qysh? Makiavelik. Ma, kallzom çka do më thonë me këvere? Ku je, qysh me të kallzu? A pe kupton fjalën? E kom dëgju, po kjo nuk është në gjuhë Okej, tonë. në rregull, pe ndryshoj pe marr një tim tjetër. Faleminderit. Se do të më ja kuptu pak thellësi. Kronologji. Fillim. Kronologji është në... Okej, fillim. Kronologji është në... Kravat zezë, inshallah më ka qitë, po tash e kontrolloj. A më mi thonë... Connect the dy dots. sene? Kronologji. Connect the dots është në... Fillim. Kronologji është në... Kronologji është në të kalumen, lidhën senat e kalume. Okej. Fillim, origjinë, o sa mirë kisha njonën në hikje. Qa ajo e ja krizon me njerë komplet. Okej, kop masani. Kujtohet. Kronologji. Diçka që fillon për Origjinë. Oh, origjinë, okej. A? Qysh? Diçka që fillon edhe, më me thonë edhe unë si jo lloj origjinë, po. Okej. Vini. O, kronologji, unë e tham, është kompozim i momenteve.